Since you thought come to the studio, Dr. Apostol Vason. Shufandet, direktor. Faleminderit, profesor. Në fakt, nuk kemi përcaktuar në një objekt të qartë bisede, apo e kemi përcaktuar, jo. Ajo është e para përcaktuar. Është e para përcaktuar. Dhe, bon, unë do të dojë dhe njësja, sepse kam është të vitë një, jeni doktor me interesa që i ka përcejnë fushën e kompetencës tuaj. Jo, janë kompetencën time. Kompetencën time është kjo që po flasë. A me fjallë? Unë studiusi dhimbjes, të do thotë indjesis dhe percepcionit. Do në peshoj, ose si me thamë, diferencoj kush është percepcionit dhe kush është ndjesia. Ju jeni... Anestezist, reanimator, specialist i dhimbjes. Do me janë 4 ose 3 degëve e anestezist. Është anestezia vetë, është reanimacioni, është dhe studimi i dhimbjes ose trajtimi i dhimbjes kronike dhe të kancerit. Unë mua më tha dikush që ju trajtoni dhimbjen fantome. Exakt. Qa është dhimbjen fantome? Ka lidhje me fantome, me kuptimin e termin fantome? E fantazmës. Fantazmës. Exakt. Do në fantazma, fantazma në fakt është ajo që bizotron dhe të themi, si, jo si fjalë, po si koncept të këdhibja e këmbës së prerë, që të spjegohemi. Në fakt ajo është konsideruar deri para studimit ton, një mister, trajtimi saj. Është shkencë e pastër neurobiologji. Trajtimi i këmbës së prerë. Trajtimi i këmbës së prerë, i dhimbjes së këmbës që nuk është. Do me thëtë dhëmë këmba që mungon, dhe ndihet sigurisht këmba që mungon, në 80% të atyre që kanë këmbën e prerë, ose gjymtyrën e prerë. Biles dhe të ka ta që heqin do një organ. Gjiri, zemra, kur ndrohet, në fakt ka sensacion fantom. Nuk përjashtohet pastaj të ketë dhe dhimbje fantom. Në të gjitha rastet. Po dhimbje fantom është që dhimbje realisht që nuk ekziston. Dhimbje që ekziston. Ekziston. Është dhimbje që ekziston, po që nuk e perceptojmë ne. E perceptojmë i smuri, po nuk e perceptojmë ne. Dhe këtu që ndronë gjithë çështje i do diskutojmë bashkë. Po është dhimbje fizike? Është dhimbja klasike. Në qofë se do të fillosh të mësosh dhimbjen, do fillosh do mësosh dy lloj dhimbjesh. Dhe në shkollat më prestigjioze të botës sot. Dhe është neurobiologji e pastër. Është si me thënë dera që është hapur, ose fusha ku shikohet dhe nga një derë që sapo është hapur. Dhe një botë krejt tjetër. Pa tjetër kjo është e vjetër sa vetë jeta. Do në dhimbja fantom nuk është një dhimbje që ti e shikon. Do në, ti, jo nuk e shikon se asnjë lloj dhimbje dhe asnjë lloj ndjesie ti nuk shikon. Po ti nuk bën dot lidhjen e asaj që i sëmuri thot dhe ndjen me atë që ti shikon. Sepse ne jemi mësuar që dhimbjen ta shikojmë pjesë të një organi ose të një pjesë ose strukture trupore. Po i sëmuri çan ndjen kur thotë. Dhimbja është për dhimbjen fantom. Është një nga dhimbjet më të forta. Ndjen dhimbjen e gishtave që nuk i ka. Ose ndjen shtrëngim ose si tel, do të nga dhimbjet më të forta që kalon organizmi. Është dhimbja më e fortë që kalon organizmi. Duket e pabesueshme. Patjetër që duket e pabesueshme, sepse kështu jemi mësuar ne mos besojmë të tjerët. Jo, po duket edhe logjike të ndjesh të ndjesh të dhëm diçka që nëse ke. A eksakt, do të thonë a logjike ju duket ju, pa logjizmi është ky tjetri. Sepse çfarë bëhet? E vërteta vjen nga ai që ndjen, jo nga ne që e shikojmë. Dhe këtu do diskutojmë dhe bashkë. E vërteta vjen nga ai që e ndjen, jo nga ne që e shikojmë. Po kjo dhimbja e këmbës së prerë, është një dhimbje që ndodh të gjithë atyre në 80% të rasteve të atyre që nuk kanë gjymtyrë. Të atyre që ndrojnë organet. Ka sensacion, ndjesi sikur e ka dhe pastaj dhimbje. Dhimbja mund të jetë me një nivel më të ulët. Njëra është e keqe, tjetra mund ta quajmë të mirë. Ndjesi mund ta quajmë të mirë sepse do me thëmë, kura i vendos për shumë protezën, mund të ndikmoj të duket si këmpë, ndërsa dhimbja në fakt është, me thëmë drejtën është invalidizimi i vërtetit së mujtë, nuk është mungesa e këmpës, e gjymtyrës, po është dhimbja, në ato raste, kur dhimbja është shumë e fortë. Po është nga dhimbjet më të fuqishme, dhe dhimbjet të cilat, shiko tani, ajo ndan mjekësin që na ka mësuar si që shojmë mjekësin, me mjekësin që ne duhet bëjmë. Por unë dhimin, doktor, unë përfytërojë që diçka që është e lokalizuar diku. Kjo dhimi, ku është lokalizuar? Ajo është, në geografinë e trupit. Ajo në këmbën që nuk është.
në këmbën që mungon. Domethënë ai e ndjen këmbën, domethënë shpesh herë ata harrojnë që se kanë këmbën dhe kur çojnë nga shtrati, kujtojnë se ai me dy këmbë dhe verzohen. Po kjo është domethënë në 80% rasteve. Si luftohet gëllimi? Ajo deri para studimit ton nuk ishte marrë asnjë rezultat pozitiv në baza shkencore. Kur thonë studimit ton, këtë këmi për zhush? Studimit tuaj? Po, tonin, po, unë jam e grupë. Do, unë punoj me Universitetin e Hebraik të Jeruzalemit. Do më thonë... A, ju e një parë në botë që... Do më studimit ton është e parë, do më rezultati i parë në botë. Biles, unë nuk e di në qofë se i patë ju. Do më është rezultati i parë, për herë të parë në historinë e njerëzimit, me mjekësisë botërore moderne, që është marrë një rezultat, sepse ai konsiderohej sikur ishte një problem i një nga trese në tru. Do më thënë çfarë do? Në tru ka, janë qëndrat të cilat do më thënë reflektojnë të gjitha pjesë tona të trupit. Dhe çfarë ndodhet? Dhe këtu ka studime do më të theluara nga të gjitha universitetet kryesore të botës, e cila flet për një gjë të tillë. Nëse ju ne presim këmbën për shembull, atëherë zona përgjegjëse në tru në fakt zvoglohet dhe pushtohet nga zona tjetër fqinje. Dhe ti për shembull, nëse ta zëm, këtu janë bërë eksperimentet. Nëse ti kishe krahun e prer, tani zona e buzës ishte fqinje me atë. Dhe ti kur kruaj buzën dhimbte dora. Ndërsa ne si në fakt hipoteza së shtimja. As aty që ka bërë, po është një nobelist i cili quhet Patrick Wong. Partneri tim në fakt është pasuesi i saj. Ai ka marrë 64-ën, ka marrë Nobelin për atë çështje, nëse të gjithë jemi të qartë sot, jemi të familiarizuar me aspektin biopsikosocial të gjërave. Më përpara ishte vetëm aspekt biologjik dhe fizik. Dërsa sot domethënë është zgjeruar. Ky është autori i cili më vjen ka thënë dëgjoni. Unë shikoj dhe një network të shpërndarë jo vetëm në tru. Dhe mbi këtë bazë u ndërtua dhe metodika tonë. Dhe ne çfarë bëm? Prem farmakologjikisht palcën e kurrizit e përjashtuam trurin nga dhimbja fantom. Dhe nëpërmjet asaj gjetëm vendin ku i cili sot akuzohet që është shkaktari për këtë dhimbje në periferi. E ku është ky vend? Ai është në një vend sa del nga palca e kurrizit, siç del nervi, ka një sistem që quhet ganglion. Aty hedhim lidokainë, tani sot janë bërë, domethënë janë bërë dhe neurostimulator, të cilët shiten $10,000 për këtë histori. Një. Edhe dhimbja eliminohet? Eliminohet në 100% rasteve. Në 100% rasteve, pastaj varet, domethënë funksionon tek të gjithë sëmurët, pastaj ajo, si më thon, niveli i lirimit varet nga mirë në excellent. Jo, po efekti si të qofë është në 100% rasteve. Në 100% rasteve. Do me dhe jo vetëm studimin tonë, po dhe studimin sepse komplet ajo si metodik u morë dhe u bë aparatë. Se ne bërë me ilaçat, ata e bërë me aparatë. Jo folët në shumë, ose ju thatë ne, apo studimi... Po është grupë autorës. Po unë jam... Sa grupë, sa vetë janë? 7 vetë, 8 vetë. Por... Edhe Shqiptar dhe Izraeli. Roli juaj është roli jam, po, jam, roli primadonës apo? Unë jam primari, po. Unë jam klinicisti. Unë jam, po. Unë kam marrë rezultatë. Gjo, po, si ishte mundë që ky lloj suksesi nuk ka gjetur jehon? Ka gjetur jehon. Ka gjetur jehon. Ka gjetur jehon. Pa tjetër, do më thaj, artikullit tonë është, do më thënë, dhe, në periudhën kur ka dalë në 2014, ai është artikulli më i downloaduar për 120 ditë në revistën më prestigjioze të dhimbjes në botë për mekanizmat e dhimbjes që quhet Pain. Donë dhe nuk besoj të ketë artikull tjetër që ketë ngjitur ndonjë 120 ditë the most downloaded article. Ndërkohë do të thënë të gjitha revistat, shumë revista, televizione e kanë dhënë si agjans. Fatkeqësisht nuk ka ardhur në Shqipëri, është tjetër histori, po suksesin e ka pasur. Po është nga do arritje që mund të meriton të dhe në i shumë mirënjohje, shumë medalje, me Nobel, me kështu gjërash, apo jo, është e Nobel? Do qështja është Nobel, po, qështja është Nobel. Qështja e asaj është Nobel, pa tjetër, nuk diskutohet. Do me thënë, aty janë, kanë interferuar me lunë, le të themi me lunë, ekselenca e shkencës botërore. Do me duke filluar, unë kam qënë dhe kam prezentuar hipotezën për një cross study në Ministrinë e Shëndetësisë Gjermane, me iniciativën e Ministrinë e Shëndetësisë Gjermane, me drejtorat e qendrave kryesore të research-it gjermane, siç është Heidelberg, siç është Friedrich Schiller,
Dhe fatkeqësisht e din gjithë personalitetet e politikës dhe të shëndetësisë. Tjetër punë që do me thënë ata janë të zënë me të tjera gjëra. Keni marrë mirënjohje edhe nga kolegët tuaj edhe... Këtu nuk ka marrë mirënjohje, sigurisht që s'ka marrë mirënjohje edhe s'ka pse të marrë. Pse? E prisin xhelozinë. Do me thënë unë kam... Artikulli, ja po ju a themu. Artikulli do me thënë ka dalë në gusht të 2014-ës. Do me thënë, është cituar në mbi 100 domethënë revista në artikuj të tjerë, duke përfshirë domethënë minimalisht 6 ose 7 herë tek revista Nature, tek Neuroscience, tek Brain, cilat janë revistat më të mëdha. Biles, ato e kanë Matrix, në qoftë se do flasësh për dhimbje neuropatike, jo vetëm për dhimbje fantom, patjetër do të citosh dhe artikullin tonë, sepse është marrë një rezultat nga një vend ku s'ka ind, atë që ju çuditi ju. Ktu patjetër që mua s'më kanë konsideruar. Unë e kam pritur, nuk diskutohet të histori. Ka pas në IZ ndërkombëtare që të ka thënë që kjo është bullshit? Jo. Që e ka parë në kështu? Shiko, ka një artikull, ka një letër në redaksi, po jo për bullshit. Jo bullshit. Do me thënë, le të themi kundërshtarët që mendojnë se problemi është në tru, kanë hedhur një hipotezë, jo hipotezë, po kanë bërë një vërejtje në të vërtetë, që nuk është bërë vetëm placeboja, po ne nuk mund të bëjmë placebo. Megjithatë, edhe në qoftë se do të merre e vërtetë ajo është provuar dhe është bërë aparat, domun, kështu që domun ajo punohet. Po unë do thosha kush është shembulli. Në fakt, ajo punon shumë mirë tek këmbët e prera nga këmbët diabetike. Do më dhe kemi goxha. Dhe do më ka ndodhë një gjë e tillë. Dhe qofë se artikulli ka 5 vjetë që është botuar, në fakt janë prerë edhe 2.000 këmbë. Dhe bot? Në Shqipëri. Shqipëri. 1.500. Shënë si ka 1.500. Dhe duhet dishtë që ajo është nga dhimjet më të frikshme që kalonë njeriu. Dhe sa për kuriozitet, mua nuk më ka dërguar akoma të parin, sepse ata kanë një nga autorët më prestigjios të trajtimit të dhimbjes fantom dhe ende sistemi shëndetësor, ende do më thënë kolegët nuk kanë dërguar rastin e parë të paktën për kureshtje, për të parë do më thënë. Por nuk e kanë bërë sepse e znobojnë si arritje, e ignorojnë, e quajnë, nuk e besojnë. Shiko tani, unë nuk isha vendosur të flisja. Mua më është kthyer bota përmbys, sepse unë mendoja që ata kishin edhe aftësi më shumë, edhe le të themi dhe këndvështrim më të saktë se unë. Po mua në fakt më kthye bota përmbys kur dëgjova për plagjaturat. Unë nuk e imagjinoja që mund të kishte domethënë, le të themi, punime fallco kaq shumë këtu. Dhe nga ky moment, jo pse do ta prisit. Jo, nuk e prisja, sinqerisht nuk e prisja. Domthonë nuk gënjej. S'kam pse të gënjej. Unë i kam respektuar kolegët e mi, po ma kanë kthyer botën përmbys nga momenti që mësova atë. Dhe thash dëgjoj, unë nëse sfola tani, se unë s'jam tregtar. Nëse sfola bëj gabim ndaj teve dhe ndaj tjerëve. Patjetër me lund diferenca time, të kuptosh që ai ishte artikulli më prestigjioz në këto 70 vjet. Nga shqiptarët që kanë vdekur, rrojnë dhe që merren me mjeksi. Nuk ka artikull më të sistemuar dhe më të... Me fjellë, ju nuk e keni eksperimentuar dhe asë i shqiptarë të... Unë në Shqipëri e kam bërë, pa tjetër në Shqipëri e kam bërë dhe me shqiptare e kam bërë. Do më në unë e kam bërë, e fillova këti histori, do më thënë me këmë të prera nga minat në veriu në Shqipëris për pas luftës i Kosovës. Unë pa tjetër, ajo është mbështetu nga projekti minave, nga... Qeveria gjermane fillimisht nga projekti minave dhe pastaj më njëherë sa që në rezultatin e tretë, katërt ata morën vesh kush ishte e dhëna dhe patjetër sonë shkencëtarët ta shikojnë në vend këtu. Do të kanë sjellë autoritetet kryesore të shkencës tyre. Jo, po ju merrni vetëm me dhimbje fantom. Po jo, me të gjitha dhimbjet. Me të gjitha dhimbjet kronike, do edhe dhimbjen e kancerit. Po jo mua ankohet mua që kishte një dhimbje vetë këtu në Nofull pas fillon patjetër në emisionin. Patjetër. Që e bëta sa dhimi këtë?
Shikoj, ajo është çrregullimi i nofuzit. Un kam hequr dhëmbët e fundit dhe normalisht çfarë ndodh tani më lehun, nëse kemi atë klapën që futet shumë nofulla me nofullën, ajo vetëm shkon kështu dhe lodhen muskujt. Kjo është ide. Po kësaj dhime ti çai bën? Patjetër e mjekoj. E mjekoj. Më mirë se të tjerët. Mund mos të arrij domethënë rezultatin që kërkon ti. Po më mirë se të tjerët dhe të orientoj më mirë patjetër. Po më tërmë konkret çai bën? Atëherë çfarë ndodh? Është një soj si të përfiturosh një palat. Një palat duke u ndërtuar, të cilit i vendosim skelat. Dhe në qofse në skelat i vendosim ashtu si që kemi në mëndi, biles, jo ashtu si që i bëjmë vizat, në letër, atëra jo skela nuk do bjerë kur. Apo jo, sepse është e vendosur normalisht. Tani, në qofse unë i shkurtoj një këmba asaj skeles, ajo do më rotullohet mua rreth palatit. Dhe në qofë se asaj unë tani në shdo kuadrat sa i vendos nga një fije elastike, dhe themi elastik, atëre do të rotullohet më tepre, disa fije do shtrëngohen, disa do klirohen. Dhe në qofë se ne i japim erë me fuqi, për shumë, në i tajthun, pa tjetra jo do të prishet në atë drejtim ku ka atë sforcën. Dhe pa tjetra do, ajo që do dëmtohet më shumë janë kyqet, apo jo, sepse në kyqe. Po puna nuk regulohet duke hequr kyqin e duke vendosur kyqin, po duke shkruar, duke vendosur tako asaj. Kjo është gjithë historia. Ose do lëshosh strukturat elastike, ose do rregullosh. Dëgjoj, duhet thyer edhe diskutimi i kolegëve tuaj. Kështu ka mjek të Zotë në Shqipëri? Patjetër që ka. Patjetër që ka. Po janë mjek të Zotë me zotësinë atyre duhet ta masim me kritere shqiptare apo me kritere standarde? Jo, me standarde botërore patjetër që ka. Mm-hmm. Pa tjetër që ka. Dhe të maknisin. Të manisin? Pa tjetër që ka. Në cilat fusha? Në të gjitha fushat. Problemi është që ata nuk kanë fjallën e parë. Fjallën e parë? Që kuptim? Që të flasin ata. Flasin ata. Se është një kushtet dhe për atyre i thotë pushos e ka më rrallë. Po që pa tjetër ka. Është si ku do 50-50. 50-50? Jo, ka i mendim që është mendim që vjen nga masat e paspecializuara, thonë edhe që nuk kanë një ide të saktë, por kanë një perceptim që thonë që ne mjekët i kemi shumë të mirë. Është mendim i papjekur apo mendim? Shikoj tani nëse është percepcion ai, domethënë nuk mund të ndërhyjm tek ai percepcioni, sepse ajo është shumë e rëndësishme. Çfarë percepton ti? Jo çfarë është shumë e rëndësishme. Jo, këto mjekët janë mjekë janë bërë tu në Shqipëri, apo janë bërë falë përvojave dhe kontakteve dhe leximeve në gjuhën huaj? Shiko, para se të mësosh gjuhën huaj, duhet të jesh njeri ti bësh mjek. Njeri? Njeri. Të dish të ndihesh tjetri. A pse njeri i lik nuk mund të bëhet mjek i mirë? Unë nuk besoj. Le të themi, unë e kam taksative kur. Sepse unë jam për të qarë hallin tënd. Unë duhet të shkëputem nga hallat e mia dhe të dëgjoj ty. Dhe të përjetoj me lund, ta bëj komplet skemën, do mëse, si ti e i përvuaj, si vuaj. Përse, unë vetë, unë jam gjenë të ndaj gjenin nga le themi, veset, nga poshtërsia, po, morale që ti mund kesh, janë gjera që mund ndajnë, apo jo? Shiko, tani, ka... Këtu dhe diferencojemi. Në fakt, kjo varet nga njësia mace që ne përdorim. Në qofë se ti merë një njësi mace e cila do të intereson vetëm për të çështje pa tjetër, do më thënë që delë ashtu. Po në qofë se do marim një njësi mace e cila quhet common, që është përfshin të gjitha gjërat, atëherë rezulton ndryshe, në fakt. Se di, kërë është një diskutim që mund të futim që më thellë, fakt, edhe unë do të atë futim që më thellë. Me knajsi. Sepse unë kam jetuar gjithkohon me këtë ide dhe ju ndoshta mund të keni fuqinë dhe që të më ndryshoni mendje, por kam jetuar gjithmonë me idenë që një kompozitor i madh mund të jetë një qembër i qeni, edhe një shkrimtar i madh, gjithashtu mund të jetë njëri i poshtër. Edhe përjedhoj edhe një doktor jashtëzakonshëm mund të jetë një meskin, një mizerabël. Po pra, do me thënë, ajo vajet nga njësia matëse. Dhe njësia matëse, në fakt, ajo njësia matëse që përdorim zakonisht është njësia e cila bazohet mbi percepcionin tonë. Që unë vendos metrin dhe shikoj. Në fakt, duhet një njësi tjetër matëse. Për shumë në dhimbje ne nuk me vendosim atë metër. Pra ndaj ti se kupton pse ai dhem në një vënd që s'ka. Dhe nuk arin të besosh.
Ka një sira të tjera mace, dhe në fakt dhimbja është avanguardi kësaj, sepse do më thënë kur unë t'jap dorën ti nuk e ndjen çfarë ndjej unë, asun se ndjej se çfarë ndjen ti. Dhe është një gjë e cila nuk perceptohet, ajo që unë përjetoj. Dhe kështu që duhet të ketë diçka që ta masim. Dhe kush është? Në fakt është fjala. Dhe ku flasim, dhe fjala nuk është vetëm fjalë e shkruar nga shkrimtarë, por është edhe tingull e përfaqësuar ose e shprehur nga kompozitori. Kështu që një kompozitor i madh nuk mund të jetë kur, sepse fjala është themeli, është njësia madhse, e cila ka dy drejtime. Ka një drejtim i cili, domethënë, shkon drejt, le të themi të keqes, po ajo nuk quhet e keqe, dhe një tjetër që shkon drejt idealës. Sa më afër idealës të jetë fjala, në fakt është sa më afër konceptit vet. Dhe sa më larg idealës të jetë, është sa më afër asaj që ti përjeton ose këndvështrimit tonë. Dhe që gjë është në fund fundit percepcion. Kështu që, në qoftë se ne u larguam nga percepcioni dhe vajtim te komën, tek ajo që është e përbashkët, patjetër veluan njësia madhse bëhet më saktë. Unë doktor kur më duhet që të jem doktor të tjerë për arsye të ndryshme, që ka të bëjë me shëndetin tim. Edhe, impakti i parë që një doktor më bën mbi mua lidhë me aftësinë e tij për të artikuluar. Edhe përgjithsisht mjekët që dinë më bëjnë pyetje, edhe që dinë të shpjegojnë atë që pasi dëgjojnë atë që unë them, dinë të shpjegojnë mua të paktën në atë momentin e parë më duket mjek shumë të Zotit. Prandaj është e rëndësishme, është për mua, është e rëndësishme që mjeku të jetë i Zotit të shpesh herë unë them të smuve që unë dëgjoj, unë jam doktor, unë jam mësues gjuhë. Dhe prandaj heq dhimbjen. Sepse në fakt unë më ka mësuar zanati që mos të dëgjoj atë që më thua, po të dëgjoj atë që fshihet pas saj. Në qoftë se ti më the mua për shumë që më dhëmb, unë kuptoj se sa larg je asaj që ti do, ose kush është ajo që do, e mira do më thëmë, dhe kush është e mira. Gjo, një interesi, me që se ju kam në studia dhe, nuk e se mund ju kemë vazhdimisht në studia, mund vini herbasere, për që, s'mund vini gjdo herë. S'mund kam noj këtu. Unë kam pas një interes që shherët, edhe që ka të bëjmë me profesionën e mjekëve, që unë e quajnë profesion pak të çuditshëm. Sepse është një profesion që i bën mjekët, doktorët dhe ata që punojnë në të merr me njerëz të smur, ta shohin sëmundjen apo edhe vdekjen apo edhe dhimbjen si një gjë të zakonshme, si një gjë normale. Ndërkohë që për mua këto janë gjëra të jashtëzakonshme. Qoftë dhimbja, qoftë vdekja, qoftë do ta fillojmë këtu? Atëherë, ne të gjithë ashtu na duket. Po çfarë është kjo? Prap do dalë tek njësia madhse, ëh? Donë, çfarë është ajo që na bën ne? Që të kemi frikë, ose të na duket jo normale, se ne jemi qenit vdekshme, na duket jo normale vdekja. Çfarë është ajo? Çfarë është? Ajo është përjetësia. Përjetësia? Përjetësia. Do më dhe ne, dhe ku është kjo përjetësi? Pse e kemi të gjithë të përbashkët? Në fakt, ajo është njësia madhse. Dhe do më thënë... Ti beson që ne jemi të përjetëshëm? Nuk, jo ajo është njësi madhse. Sa mangut jemi asaj. Ose, jo sa mangut jemi, sepse ajo është në pafundësi, ajo është një vijë drejtë euklidiane. Problemi është, do me thënë, si ne, le themi, orientojmi nda i saj. Kur ne vdesim. Ne nuk ekzistojmë ma. Jo, nuk e di më dhërë. Ne perceptojmë, se këtu është sekreti, ne perceptojmë që ti ikën, ose unë ikë, po se çfarë bëhet me ti nuk e dim të punë. Është njësoj si ata dy binjakët në barkun e nënës, që thoshin të gjohë, aty jashtë është më bukë. Për, ta e që nga thurë për alaj, dhe. Shte një taj gjë, se ishin në barkun e nënës. Ne nuk e dim i thaj tjetër. Po, nuk e dim fare se çfarë bëhet atje. Po, okay, bile së thonë që se ekziston fare ajo histori. Po ti vetë në fjellë personalisht ti mendojnë që edhe jeta edhe mund të ekzistoj, mas vdekes. Shiko, në qofë se ne flasim me filozofi, në fakt ne kemi background për atë histori, jo nuk po flasë për historinë e fesë,
as për filozofinë e fesë, po as për filozofinë e pastë, domthonë. Për shembull, nëse përmendim Talias i Miletit, përmendet për holozoizmin, e kuptoni? Unë nuk jam pro asaj, por domethënë nëse flasim për këtë, normalisht ka njerëz të mençur, jo të lajthitur, të cilët kanë hedhur hipoteza të tilla. Shiko, unë me një grup jam prapë duke përgatitur një sinmatse të dhipjes. Unë besoj që kam gjetur. Edhe, cila është? Prietësia, është prietësia. Prietësia. Po prietësia jo në atë kuptimin, në kuptimin vulgar të fjalës, por në fakt në qofë se ti e vendosë, po e vendosë e prietësin si një sinmatse, pa tjetë do vendosës dhe jetë djatësi në kraun tjetër. Mm-hmm. Dhe normalisht aty pasaj do të krasosh fjalët, dhe cila fjalë ka prietësi dhe cila fjalë nuk ka prietësi, ose cila fjalë ka kohë dhe cila fjalë s'ka kohë. Për shembull, dashuria nuk ka kohë. Dhe është komën tek të gjithë, jo tek njerëzit, po tek gjithë. Po, se të qoftë për të kthyer edhe pak jemi në fund bisedës, pa për të kthyer pak edhe tek diskutimin që po bënim. Një gjë duket e sigurt, duket shumë logjike. Se mbas vdekjes të paktën dhimbje nuk kam më. Apo edhe kjo mund vjen dyshim. Jo, shiko, dhimbja është duhet të dallojmë një gjë, për shembull, ne kemi pas ministri të vuajtjes dhe të mbështetjes, e para domun para dhe më rëndësishmi është domun duke mos patur gjum kshu emërtoje ministri vuajtjes diçka e tillë më domun ti ja është shumë po diksi atë tip e gjë ministri e asistentës edhe ministri social po vuajtje do thot po në fakt e kupton ti nuk mund të ndikmosh dikë që është në vuajtje, pa ditur kush është definicioni vuajtje, s'ka definicion vuajtje. Dhe normalisht, që kur s'ka definicion, ne do më thënë duket ajo, diskutimet mbi vuajtje në fakt duken gjera të cilat diskutojnë për gjera të cilat duke i dime, që kur s'dim definicionin. Për që fa ndonë? Ne kemi të gjuar, për shumë kishtë disa apar, nën Tereza, pasiv dih, pritën sa u lumturua dhe pastaj u shenjtërua. Domthonë çfarë është lumturimi dhe çfarë është shenjtërimi? Në fakt ajo është filozofi e pastër aristoteliane ose le të themi ose platonike. Domthonë çfarë ndonë? Thuhet dhe ashtu është, thuhet që domthonë ka dy aspekte, shpirt dhe le të themi dhe jetë. Shpirti është psika, e ngrirë, ajo që nuk lëviz kur. Sepse ka të bëjë pastaj futesh edhe në fizikën kuantike. Ndërsa pjesa e trupit, në fakt, është pjesa që është e lëvizshme, është e jetë, do me thënë që ndryshon. Raporti ndërmjet një të ndryshushme dhe një të pa ndryshushme, në fakt, sjell diversitetin, e pa fundin që kemi ne. Tani që fa ndodhë, do në kjoj shpirti, në fakt, nuk vuan trupi, po vuan shpirti. Tani që farë bëhet, ata e lanë, 12 vjetë sa e lanë, që të largohin komplet dikimi, i trupit nga shpirti dhe pastaj pasi u futën. Si dhe qëmë, doktor Apostol Vaso merët me dhimjet e trupit, apo jo? Unë dhimja është një, kjo është sekreti. Do më dhe kjo nuk është përkufizimi tim, po kjo është përkufizimi mjekësor, është shkencor. Që dhimja është një ndjesi personale, karakteristike trupit, e trurit të ndërgjeshëm, e cila shoqërohet vetëm me emocione negative, dhe që shpreh një dëmtim aktual, potencial, ose të thënë në fjalë si e tillë. Gjo, kjo bisedë me dhe të pambyllur. Do të rimarim mbas sa kohësh dhe... Shiko, kjo bisedë nuk është pra, kjo është ky sheku, ose kjo epokë. Në fakt është epokë e dhimbjes, sepse kanë mbaruar. Ne shojmë në imtësi, në grimëse më të vogël, por aman ndjesi nuk vijnë fare, nuk kuptojnë fare. Dhe sfida e mjekësisë botërore, e kërkimi shkencor, në fakt është ndjesia dhe percepcioni. Mund të falenderoj që hapet derën e mbi një këndvështrim të tillë, sepse më kam pjetur shumë. Po nuk më kam pjetur kështu. Jo, unë më thënë dhe të bojetoj me idejnë që nuk isha në nivelin e durë, më tonë dhe nuk isha personi durë për të bërë pyetje. Sepse është një fush e mistershme për mua. Atëre, të gjithë jemi të aftë të bëjmë pyetje për dhimbje. Si jemi të aftë për bëjmë pyetje për mjekësinë. Po për dhimbje dhe për ndjesinë. Jo, po nisha duke menduar që gjë, si unë nuk i bëra pyetjet e dura, duhet të... Atëre, vërtet të bëra pyetjet e dura, ama more përgjigjet e dura,
Sigurisht për çfarë pyetë? Po patjetër. Kjo është biseda që mbata me doktor Apostol Vason, dhe cilin e falenderoj. Ky është në fund i programit Provokacia për sonte, ku un kam pasur të ftuar Ulsin Majën, kryetarin e Komisionit Parlamentar të Ligjeve. Kam pasur të ftuar gjithashtu Olsi Jezexhiun, me cilën fola për atë që ndodhi në Laç përpara disa ditësh, ku disa tifozë të Tiranës, një grup i vogël tifozësh të Tiranës, lëshuan thirrje fetare. Dhe me doktor Apostol Vason, cilin falenderoj edhe një herë, cilin jam sigurt do ta ftoj edhe herë tjetër. Me kënaqësi, sepse kjo, nuk është për mua. Duhet të sensibilizoj më tepër, do të për vuajtje dhe për dhimbje. Se po tham dhimbje, tham vuajtje. Okej. Okay. Mirë, bash do shihemi ditën e martë në orën 20:00. Deri atëherë, tund.